5 profecii rënqethse për vitin 2023 janë bërë nga astrologu i njohur francez Nostradamus. Pasi parashikua se mbreti Charles III ishte vendosur të abdikonte brenda disa ditësh nga marrja e detyrës pas vdekjes së mbretreshës Elizabeth, ndjekësit besnik të Nostradamus analizuan se çfarë tjetër mund të ndodhte në vitin 2023 nga parashikimet e francezit. Së pari lufta në Ukrainë shkaktuar nga pushtimi rus sipas Nostradamusit do të marrë për masa edhe më të mëdha dhe do të zhvillohet në luftën e tretë botërore. Megjithatë, astrologu francez mund t'i referohet mosmarrveshjes së Azisë Juglindore midis Kinës dhe Tajvanit dhe mundësisë së konflikteve të lidhura me armët bërthamore. Konflikti mund të rrezikojë të përshkallëzohet pasi Shtetet e Bashkuara të Amerikës njoftuan se do të rrisin mbështetjen e saj për Tajvanin duke miratuar një faturë prej 6.5 miliard dollarësh për të mbështetur mbrojtjen e vendit kundër Kinës. Megjithatë, nëse dikush jeton në Rouen, një qytet që ndodhet në veri të Francës, mund të marrë frymë lehtësisht, pasi sipas parashikimit të Nostradamus nuk do të kërcënohet. Parashikimet e tij megjithatë nuk kanë të bëjnë vetëm me fatkeqësitë. Astrologu francez shkroi se mund të ketë një zbulim të madh hapsinor në vitin 2023. Konkretisht që njerëzit do të jenë në gjendje të vizitojnë Marsin vitin e ardhshëm. Nostradamus ka profetizuar gjithashtu për Papa Franciscun duke thënë se udhëheci fetar do të largohet deri në vitin 2023 me një lider tjetër kërcënues që do të zërë vendin e tij. Së fundi, astrologu parashikoi se gjithë bota do të ndryshojë në mënyrë domethënse ose thjesht do të jetë fundi i kohërave, në varësi të mënyrës se si e vlerësojnë të gjithë. Nostradamus flet gjithashtu për një rend të ri botror që do të shoh aliancën e dy forcave, potencialisht burri dhe gruaja të bashkohen. Me sa duket bëhet fjalë për barazinë e dy gjinive, të cilën ai e parashikon megjithatë se nuk do të zgjas shumë.